Haide, ordone, ordone, rob ofițer și italian, tira, tira, că eu stai, că eu stai. Haide, că eu stai, rob ofițer, puștan și italian, tira, tira. Haide, caramele, ciocolata, haide! Si urdroni, si urdroni, si urdroni, dy alva, urdroni, urdroni. Norin 6 gjysmë të Skënderaj. Haide, caramele, caramele, ciocolata, haide, haide, mishderi, urdroni, urdroni, urdroni. Haide, caramele, ciocolata, haide, caramele, ciocolata, haide, urdroni, urdroni, mișterii, caramele, caramele. Despak. Lokume këto zoçkat e gimnazit. Të vaftë mbar. Mirë dita, Vasil. Mirë se vjen. Shkemi. Karambol. Karambol me zini Shaqirin. Nesër e dërgon Usta Vasilin në botën tjetër, te kuestor Lilua. Duhet pyetur partia, për një spion të përligjur, akoma nuk kemi të bindu për këta. Lembre Skënder se më hanë duart. Mos u mërzit, sot do të kemi pun. Norën 6:30 të Skënderaj. Ditë e mirë. Ditë në mirë. Kuna mbaru, Stanasho? Marë pazje. Jashtë e gjysëm të Skënderaj. Ashtë ti u kujtove të marrë shleti? Ditë në mirë. Mirë që erdhe, Skënder. Mbushja mendjen. Ajo ende ngulkëm të marrë pjesë në aksion. Ti fatos gjithnjë na cakton e vajzave në punë më të lehta. Jo, Mira. Fatosi ka të drejtë. Mendo se çdo të ndodhte me afërditën, sikur gjatë aksionit të diktoheshin. U lajmëruan të gjithë shokët për aksionin? Po.
shpërtim dhe punë armët. Të rrethohet e gjithë lagja dhe të arrestohet çdo njeri dyshim. Ja vosh kërë! Ej! Komunistët e guerrilla në qytet. Komunistët kanë marrë malet. Zoti Stolz. Që bëhet me të gjimnazistin? Ajo di shumë gjëra, unë jam i bindur. Nuk më duhen bindjet e tua. Unë dua të di ku shkon ajo. Me kë shoqërohet? Dua organizatën ilegale! Tanë të kam parë si të gjurmosh. Ky qytet i mallkuar, zoti Stolz. Rëhet e te posë gjënë në të vrarë. Si quhet ajo gjimnazistja? Mira Korani. Arrestohet! Ja vojtë, herë major. Alt! Jo tani natën. Në këtë labirint të mallkuar, njerëzit shtupen sigurin uj. Nesër, herët në mëngjes. Ja vojtë! Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bëu gati ditëk. Si urdhron zoti doktor. Mos u trëm, vajz, mos u trëm. Mos u bën marak zoti doktor. Pa të shohim. O, plagën ta pas kanë lidhur mirë, mjaft mirë. Thank you.
Do të shërohesh, vajzë. Do të shërohesh, e do martohesh. Të lumt. Qënë ke me të vërtet, vajzë, trime. Ti ushti e një raki, doktor? Qësua, më jo uruar. Mirëdita. Këtu banon familja Korani? Këtu. Ju jeni që radio. Kurse ju jeni mira, apo jo? Po, urdhëroni brenda.
është fotografia e gjyshit me çetën e vet. Ron? Jo, vdish në burg se ishte kundër sundimit tuaj. Mirë se erdhët, zoti. Për lak plumi. Gëzohem. Dhomën tuaj e keni gati. Zdia ju pëlqen dhoma. E mirë sa zbët. Faleminderit. A do rini gjatë këtu? Shumë. Në është ta përgjithmonë. Kam vendosë të merrem me tregti. Ju vaftë mbarë. Kam shumë shpresë. Italia solli mbarësi për tregtin. Paguam prokurorën e Skënderbeut. Mira. Profesorit i kam suar të fjalë. Ata që kanë sy mballë shohin vetë. Mira! Kuestor Lilua ta prejt gjuën për fjallë të këtila. Vërtet ne jemi të humbura. Të gjithë luftojnë. Aman edhe ti, Mira, e ku jemi ne për luftë? Pse nuk jemi? Nuk janë shoqet tona ato të malit? Po argjiroja, po suljotet. Pse shkon aq lart ti, Vera? Ja tek i ket bina akut. Tek zënë e lajt, vjen një oficer i kuesturës. Unë them që ti hedhim i gjymë ujt valuar. E Mira, si do e punash ati oficerit? Kemi gjetur një trakt. Lexoje. Ç'është kjo fletushkë? Është thirrje për luftë. Në ujt valuar. Mos e ka hedhur këtë traktin dhe bën sikur s'kupton? Ku është ai për luftë? Atia ka marrë mendjen kitara. Për njerëzit nuk ka rrugë për parimi më të lehtë se sa dia e ngjarjeve të kohës së kaluar. Po thuaj të gjithë shkrimtarët thonë se studimi i historisë është mjeti më i sigurt për ta njohur jetën dhe ngjarjet politike. Ma në tjetër, kujtimi fatkeqësive të tjerëve është më i miri, ose i vetmi mësonjës që na mëson të durojmë me trimëri ndryshimet e fatit. Me të vërtet, cili njëri do t'jetë aq më i ngushtë, ose i plogët, sa që të mos dojë të mësojë se me çfarë mjete, e që mënyrë që qeverimi romakët e shtrinë pushtetin e tyre, po thuaj mbi tërë botën, në më pak se 53 vjetë. Gjë që nuk ishë njarë kur më parë. Kush prap do t'jetë shtënë mas në një pamje, ose mësimi tjetër aqë shumë, sa që ta quaj më të vlefshme, se sa dije në këtyre gjërave? Kush i ka shkruar këto fjalë? Mira. Ta them unë? Polibi. Polibi. Në shve për të ti? Historinë e përgjithshme, libri parë. Olo, dhe këtu mandjen. Këto pra janë fjallet e historianit të vjetër grek, Polibi. Por a i asi kishte mundësi të parashikonte fatin e më vonshëm të kësaj perandorie. Mos harroni se qa here kanë kaluar afro 2000 vjetë. Dhe në botë kam ndryshuar shumë gjëra. Ditën e mirë.
Mbarove? Ja dhe pak. Ha sempre ragione e avrà ragione. Nes duhet i lëm as një minut qetë fashistët. Por duhet veprojmë me mend. Të organizohemi si duhet dhe mos e rrezikojmë veten kot. Pse kot? Nuk e vure re se sa përshtypje bëri sot karikatura në klasë. Fashizmi s'është aq i dobët sa duket ty. Dhe lufta do t'jetë e gjatë, e vështirë. Le t'jetë. Mbase edhe do të vdesim. Unë s'kam frikë. Ti Fatos je shumë i zymt sot. Mirë pra, je gati të luftosh? Gati. Pa marr parasysh asnjë sakrificë. Provim po m'bën? Dëgjoj Mira. Ti do të kryesh vetëm detyrat që do të ngarkohen nga aktivi. Mirë. Po asnjëherë s'do të veprosh në kokën tënde. Unë nuk jam fëmijë që ma përsërit këtë gjë. Thank you.
Pra, jo, komunistja e plagosur, shtiu kundër jush dhe pse nuk kishte asnjë rrugë shpëtimi. Javol, herr major. Dhe pastaj u dorëzua? Jo, zoti major. E kapëm duke rrezikuar jetën tonë. Ushtari SS Müller u plagos rënd. E një atë vajz? Jo, zoti major. S'është nga qyteti ynë. Partizane? Po, partizane, zoti major. A mund të mësojmë gjë prej tyre? Njeriu i Gestapos duhet ta njohë më njëherë kundërshtarin dhe të gjejë mjetet e përshtatshme për t'ia zgjidhur edhe gjuhën. Ajo gjimnazistja, si quhet? Mira Korani, zoti major. Kjo Mira Korani duhet të flas. Unë do ta bëj të flas, pa u lodhur shumë me të. Ma sjelli këtu. Ja voj, herr major. Njeriu ka lindur me një dobësi shumë të madhe. E do vetë. Askush nuk ka dëshirën të paguaj për tjetrin. Njeriu vetëm gënjehet me ëndra, ideale, bëhet altruist. Po kur është fjala për lëkurën, i pështyn të gjitha. Përse të paguaj gjimnazistja për atë tjetrën? Zotit Oger, u kam dhënuru të arrestoni armik të tanë dhe jo vajzat të reja. Zotit Major? Edi, edi. Ati u plagos ushtarin Müller. Ju e plagos ushtarin Müller? Apo ju? Unë e plagosa. Ju më reni mua. Ju me ndoni, unë jam pushtonjës. Unë jam armiku juaj. Pra, duhet të vriten. Kushdo që shkel vatra tona, do të pësoj të njëtin fat. Ju e doni vend tuaj. Shumë mirë. Për Gjermanët nuk janë pushtojnës të Shqipëris. Nevojët e frontit në kanë sjellë këtu. Shqipëria ka qeverin e saj. Kudo valon flamur i saj. Kudo qeverisin zyrtarët shqiptar. Vërtet. Shqiptar gjen bile edhe në Gestapo. Ne më projmë vendin tuaj nga patakqin dhe qifutët. Kurse ju, ju shtini kundër ushtarëve tanë. Ushtarët tuaj nuk i ftoj kush në shtëpi. Keq, shumë keq. Ju po merrni në qafë edhe këtë vajzë të urtë, të pafajshme. A nuk është mëkat që edhe kjo të paguaj për fajin tuaj? Ju përdorët armët kundër rrehkut, pra duhet të vdisni. Mëkat, jeni mjaft të reja. Merreni. Ja volt. Zotit Oger. Duhet i bëni të flasin. Ajo gjimnazistja një fije që na duhen. Ti nuk do të kesh shumë vështirë me të. Fjalët e mia e tronditën shumë. Shkoni. Ja volt, herr major.
Hans von Stolzit si shpëton dot nga dora. Hans von Stolzit ka një karier të gjatë. Ka par bura t'i pusin këmbët dhe të qajnë për paratisi fëmi. Hans von Stolzit do t'i zbus edhe këto shtaz të egra. Në fillim ato do t'i lutën të mos i rahme, pasaj do t'i trekojnë çdo gjë. Dhe major von Stolzit me një kërrush të rufeshëm, do t'a zgjësoj lëvizjen ilegale në qytet. Vajzdoli! Ja vojtë, herë major! Masildi atë dosjen. Episodi della dura battaglia difensiva tra i due laghi, il Ladoga e l'Ilme. Fuoco di disturbo contro le posizioni nemiche sull'altra riva della Neva. Të dhëmbin. Mbështet e kokën, gjoksin tim dhe fli. S'më fli e ta fërdit. Një dit fillot më tregosh për diçka. Duket për një flamur. Atëherë isha e lirë si zak. Urdhëroni zemishe? Keni bublin të kuqe? Sa të doni, çfarë ngjyre e doni? Kuqe. Të kuqe e mora vesh, po e kuqja ka nuancat e saj. Kemi të kuqe verë, kemi të kuqe vishnje, kemi të kuqe të mbyllur, të kuqe gjatë. Më bëj 3 metra. 3 metra? Për bluzë duhen 2.
Përfustan duhen 4, ndërsa përfund e bluz, po aq, sa t'ju bëj? 3. Ashtu, ju doni 3. Ju do t'a bëni me fruta për para. Po si, po si. 3 metra e gjysëm, mjaftojnë. Jo, mjaftojnë 3. A, 3! Po, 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 po. Ju do t'a bëni lishe për para. Po. Do t'a bëni pa fruta. Po si, po si. 3 metra t'ju mjaftojnë. Do t'ju dali një fund mjafti bukur. Urdroni. Sa kushton? 27 frank. Ditën e mirë. Faleminderit, ditën e mirë. Mirëdita. Mirëdita. Pas ke vendosur blesh të rrugatë fashiste, Jo, dua mulinet verë. Mulinet? A, e mora vesh, pas ka dërguar Lena. Si urdron Lena? Sa të duen? Dy kurora. Urdron. Sa kushtojnë? Miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit për këtë dhuratë. Po të ma gjenin, do të ma arrestonin. A, mos e s'ti gjengje ty. Tregtarët nuk i trazon njëri. Thonë se ka edhe nga ata që ndihmojnë luftën. Ku je ti për luftë, majzi? Ty të rroft kitarra. Kurse ti beson vërtet se do të përmysish fashizmin, e? Prica të bashkojnë popullin, pashe. Do të vi koha kur ca si ti do të na lutën. Miru pafshim. Dhe i sytë 4. Mos ki me rak. Nuk do t'kaloj as miza pa vënre. Në aksion merë pjesë dhe një antari qarkorit. Në qofë se do t'i gjosh fishkëlimin që t'gjove, jep shënjë dhe fshiu. Thank you.
Vrapëm nga cfaka! Hello, Rosmurik! Ti përlat? Pricat bashkojnë popullin, pashe. Do t'vi dita kur casit ti do t'na luten. At natë friksova si budallaqe. Edhe trimat kanë frik. Ti ma bën qefin. E di si thoshte komisarin. Trim nuk është ai që s'ka frikë, pa ai që din ta mposht frikën. Vërtet, kështu më pacon një herë edhe Ferlati. I ndolli gjatë natë atij. As Ferra se hyri në këmbë. Mori të përpjet për rojin, doli në dunavat dhe u fshe në një shtëpi. Të nesër me si pa të keq shkoj e qeli dyqanin. Pardon, zënjësh, u pengua. Me lezë jush? Ja-ra-ra-ra, ja-ra-ra-ra, ja-ra-ra-ra-la-la-la-la. I kanë torturuar në mënyrë të tmerrshme, por ato nuk kanë nxjerr asnjë fjalë nga goja. Ajri i burgut është mbytës. Tryshe është ajri pastër të maleve. Apo jo? Thank you.
Të dashura shoqe, ju keni qëndruar tamam ashtu si ju ka hije vajzave shqiptare. Ne jemi me ju. Fitoria është e afërt. Celula e partisë. Shokët e njësiteve guerrilit qytetit ju përshëndesin. A je i sigurt për ato që thua? Po vajza e donte? Mbaj mend që ai binde kitarës. Po qëfar luante? Në shtëpinë saj gjetë me dhe një kitarë. Shumë mirë. Ma sillni me njerë këtu. Ja voj, herr major. Aqui cuides. Nuk mund të shkojmë gjithë një herësh në mal. Edhe këtu bëhet luftë. Edhe këtu duhen njerëz. Shokët të besojnë. Dhe ti duhet ta meritosh këtë besim. Mos harro, se ne nuk i përkasim më vetes. Para s'gjithash ne jemi ushtarë të partisë. Ta besoja. Një revolucionar me kitarë. Ti ke përfëtëru gjithmonë revolucionartë si njështë tjeshtë zakonshëm. Për herë me vetë u atë ngërisur, apo jo? Rëtës bresin për mi marë Vjen pranë vera dalim partizan Kjo pranë verë që po vjen gjithë armik me rol
ditë me ronat arini e venditon. Kjo pranver që po vjen gjith armit me ron, ditë me ronat arini e venditon. Ne e duam jetën, e duam muzikën, çdo gjë të bukur. Ne revolucionar duhet kemi këngët tona. Ata duhet buqasin kudo si kushtrim lufte. Nuk ka dhëmbje më të madhe se sa të kujtosh ditë të lumtura kur ke rënë në fatkeqësi. Apo jo, zonjush? Po si, po si. Kështu na thot një poet i madh. Ju sigurisht i keni dëgjuar këto fjalë dhe kush e di sa herë kujtoni kur zgjoheni nga lumi në qelinë e errët. Ju ankojni kundër fatit dhe kundra me për këtë fatkeqësi. Unë e di me kë kam të bëj dhe nuk ankohem për asgjë. Fanatizmi juaj është pa kuptim. Dhe mos harroni se po të humbas durimin, ju do të vdisni e vetë të muar në atë qeli të errët dhe plot lagështirë. Ata që ju kanë shtyrë në fatkeqësi dhe që ju improni, asë që do të kujtojnë për ju. Askush nuk më shtyrë në fatkeqësi. Unë luftoj për atë dhëmën tim. Jeta është e bukur, vajzë. Ajo na jepet vetëm një herë. Jashtë ka diell. Ka njerëz që i shijojnë të mirat e jetës, kurse ju. Ju do të kalbeni në qeli. Ju do të disni. Kjo është torturë me forcë e këllbaqë. Ajo është ere, dhe tani do të ndihë thellë se sa vështirë është japë shlam të mirë në jetës në këtë moshë.
ajo do të vitë lutet të mos të vras. Mjafton vetëm kaq. Apo jo? Të tjerat vinë vetë. Tani ajo do të qaj. Është e re. Pa tjetër do t'i dhim se tjeta. Se lëftojnë të ure vjosës. O, të luftuar, the. Ditë në rari ko shdua në vënd. Edhe autokolonën që vini nga Greqia e mbërthyrë në qafë. Kërdinë po bëj partizanët. Thank you.
bucur. Brazos. Rashu. Mos më lër vetëm, Ditk. Të ndodhi gjë? Më nxorën në tarac. Pas qytetin. Më mblodh një lëmsh i madh në fyt. Ai gjermani është i tmerrshëm. Ashtu të duket. A i ka frik nga ne. Nga ne të dyja? Edhe nga ne të dyja. Ne kemi mundur ata. Ne të dyja? Ne dhe gjithë populli. Ata e ndjen fundin dhe tërbohen. Por si janë ashtë të mershëm. Kur bjen robër silën ndryshe. Tani e din se që i pret. Iku ajo kokur pandeni se të pushojnë gjithë botën. Ke vrar Gjermanti? Një dit kishëm urdhër të zinim prit një ato kolone gjermane. Qëlloni pas plasjes.
Unë nuk e pash fundin e betejës. Të nesëm e mora vesh se kolona gjermane u shpartalua. Të dhim se të koka i malkuar, ta bej për shesh ta bej. Pek një fes. Bashkë me Gjatelon dhe disa partizan të tjerë zbritën fshat. Iko e kokur ata kapardiseshin e fryeshin si gjela. Tani ata e ndjenjë se puna tyre ka marrë fund. Efekti është i mrekullueshëm. Që kur i rrëmbyen shoqen është mbledhur kruspull në qoshe. Milford. Vetmia ndjell mendimet e zymta. Mendimet e zymta frikën. Frika dezertorin. Dezertori së pari mohon shokët e ti. Pastaj, i trahton ata. Dhe po të dua unë, po të dua unë i vret me dorën e ti. Vetëm të shpëtoj lëkurën. Kërë major! Ja? Atentat në kafe për ditë, u drazit një shaqiri.
atentatorët u kapën? Nein, herr major. Die hodhën e erdepon. Sot atentat, nesër, mos duhet i kostis me konjak në zyrën time?